toys to fly away. We gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way. So remember we were driving, turning in your car. Speed so fast and like I was wrong. Said the lights lit out before us, and the brown eyes ran around my shoulder. Faleminderit Kamela, faleminderit orkestra që më ardhur në pjesën e fundit. Jemi duke folur për kodin, për ndryshimet në kodin rrugor dhe natyrisht në mënyrë të natyrshme vete biseda dhe tek sinjalistika. Kemi bërë rrugë të reja, kemi bërë rrugën e kombit, kemi bërë rrugën nga Tirana në Durrës, e tashmë është lidhur me autostradën e Lushnjës, Fierit dhe ka shkuar deri në Vlorë. Kemi rrugën e Bregut. Janë shumë rrugë të reja që janë bërë, por sinjalistika, ekspertët thonë që erë pasere lë shumë për dëshiruar. Është e vërtet. Unë do të rëkëzojnë që këfjallën sinjalistik. Dhe gjithë duke dëgjuar sinjalistik, kush kryon një koncept të gjërë, kush thjesht një tabel, një vizë. Sinjalistika nuk mund të egzistoj pa një edukat të përgjithshme. Edukata nuk është vetëm e përdorusit të mjetit, shoferit. Edukata ka dhe këmësori. Pra, edukata në përgjithshi, në qoftë të se do tjetë në atë nivel, në të dy përdorusit e rrugës, si në atë të biciklistit, të këmësorit, të karocës, të mjetit, atëre këto do vinë rezonanse dhe do të kompensoj dhe do të respektoj njëri tjetëri. Rasti më i mirë, dhe pasaj shkojmë kja to që the... Rasti më i mirë është, po të marrim shembullin e parë që u lakua shumë semafori. Jo gjithmonë përdorësi i mjetit ka fajtë të semafori. Shkoj me logjikën e... Sepse në momentin që hapet e kuqja me i detyruar të ndaloj, dhe kur hapet i shilja, unë duhet kaloj. Para nuk kaloj thjesht unë se kam punë, po bashkë me mua është dhe një autokolon mbrapa. Në momentin që hapet i shilja kaloj unë, kujtohet këmësori që është e semafori, dhe kalon. Që këtu, edukata ime, duhet ndaloj. Mbrapa fillojnë burit. Mund dikush edhe të më gjuj nga mbrapa. U shfaj. Dhe unë, pas gjuajtjes jam në semafor dhe apet i kuqi. Qa bëhet? Pra kjo edukat është me gjërë. Te edukojmë. Dhe edukata që ne në mungon në dy nivele. Në nivele parë në edukatën pedagogike në këtë që quhet trafik dhe lëvizje. Dhe edukata tjetër sa ne jemi të ndërgjeshëm me nivelin teknologjik sot. Pra janë dy gjëra që nuk kanë arritur përputhje dhe jemi në këtë nivel. E lëmë një sepse janë tema që duhet trajtuar gjatë. Kjo çështje e edukatës është një, por të them drejtën, unë jam përdorus i rregullt i rrugëve, jo vetëm Tiranës, po edhe të Shqipërisë. Më shumë se kjo edukata qytetare, mua më shqetëson mungesa e respektimit të rregullave. Ta marrim që nga firmat e ndërtimit, ato të cilat merren me rrugët. Dhe me që u përmend Kosova, në segmentet caktuara të autostradës Kosovës, mund shikosh me tabela, 5 kilometra duhet ecësh te ky krah me 60 në orë, nuk ecën dot më tepër dhe është e gjithë rruga e shënjuar me ato plastiket që ndajnë trafik ndarësit plastik të rrugës. Në Shqipëri ti hecën je nga tabela me 90 km në orë, pa pritur e pa kujtuar të del përpara një tabel 30 km në orë, dhe larg qoftë po tjetë natën, ti do të kesh vetëm një trekëndsh të vogël aty që të paralajmëron kujdes se ka ca punime më mbrapa. Dhe aksidenti është e sigurt që do bëhet. Këtu kemi këto janë ato çfarë më shqetësojnë më shumë mua personalisht, po them, se sa natyrisht edhe kjo është shumë e rëndësishme, por besoj që ta nisim nga këto pjesë dhe po flasim vetëm për këtë, se pastaj ka problemet sinjalistikës tjera sa duhet. Sa ka probleme, po të nisemi kjo ajo logjik. Dhe themi, te ai rrokëzimi sinjalistik. Pra, sinjalistika është e gjerë. Pra, është kombinacioni i vertikales, që ti të detyron, i horizontales, kombinimi tyre, dhe siguria rrugore që janë bariera. Kombinimi të gjitha këtyre bën që ti të jesh i disiplinuar në rrugë.
Pra, kalojmë prapë te edukata. Ne shikojmë thjesht sinjalistikën si një tabelë. Jo, sinjalistika është harmonia e rrugës që krijon të tërën, krijon lirshmërinë e qarkullimit, shiron një tendencë, një konstante të qarkullimit. Sot në sinjalistik përdoren vetëm tabelat ndaluese. Domethënë mos kalo më tepër shpejtësinë. Përse nuk është përdorur në autostrad tabel mos ecë më pak se 60? Pra këtu fillon sa çfarë ritmet ka ekonomia, nëse do të ketë ekonomia një ritëm shumë të shpejtë, atë jemi detyruar ta vëzhgjatë gjatë 60. Mos ta lësh atë që ecën me 20, furgoni ndalon dhe këtu thua, hajde kush është për lushin, kaloni ila. O Niko, bëj një pyetje të lutem. Ta vazhdoj se duhet dal diku. Jo, është kështu konkrete ta bëjmë bisedën çik më. Po. Ju lutem, ju jeni zbatuar shumë i mirë dhe keni prodhime me të vërtetë cilësore se unë një prej kohësh. Ka një problem. A ka një projektues të sinjalistikës kjusht për rrugën e caktuar X? Ky është problem tjetër. Jo, ky është problemi i madh. I shumë i madh, sepse fillojnë që aty defektet. Ky është problemi i madh që vjen dëshëtimi ynë. Fillojnë që aty defektet. Jo, jo, ata sqarojnë këtë defekt. Kush e kanë kultura dorë? Profesionale. Kush duhet ta bëj për të projektuar? Pra, sepse ju e zbatoni shkëlqyshëm thash. Unë jam i kënaqur me zbatimin tuaj. Nuk ka rëndësi. Ai që bën projektin sa i aftë. Gjunat janë diku tjetër. Nuk janë gjunat. Gjunat janë. Çfarë duhet bëjmë? Gjunat këtu është problemi, flasim prapë për sinjalistikë. Deri më sot, deri para 6 muajsh, 7 muajsh, sinjalistika në vetvete që përbën peshën kryesore në qarkullim, sepse në fund fare kur bëhet rruga, është sinjalistika ajo që qëndron, ajo që ecën me zhvillimin e ekonomisë. Pra ajo është evolon. Rruga, gjurma, ato gjurmë që janë në rrugë të vjetra që në kohën e Enverit, ato rrugë janë sot. Qa e bën atë rrugë atraktive, qa e bën atë të shërbyshme? Kushtë ajo që evolon, është sinjalistika me rregullat e veta. Pra është kuptuar kjo që kjo sinjalistik vë dhe atë ka trafik rruga është e mirë, mos e vë 80, vë 110, vë edhe 60 limitin, që të eci, mos ndaloj. Pra është kuptuar shu apo jo, para 6 muajsh është këputur sinjalistika, si sinjalistik, si koncept, me të gjithë mundësin që ka ajo për të regulluar këtë trafik, për të regulluar këtë raport. Dhe duke vepruar më vete sinjalistika në një gjurm, ka regulluar shumë gjira, po të shojmë aksin Rogozhin Fijat. Është një aks i mirë ai në fakt. Aty ndihesh mirë ku kalon. Është ndër të paktën, ndoshta i vetmi. Po, me ngjyra të verdha apo? Me ngjyra të verdha apo? Që ulë specia 30 km/h. Nëse ti e njeh si kodit rrugor e verdhën ti e dish do të thotë. E dish të përkohshme. Është e përkohshme, por është e përkohshme sepse sinjalistika në atë vend në ato aksidente të panumura që është bërë, desha të pozicion të parë. Dhe thotë, lutem, sa e përkohshme do jetë? Ajo nuk na takon as ty as mua as kujdo këtu në. A jemi ne të gjithë? Jo, s'na takon ne. Ai është një projekt afatgjat që u takojnë tjerët vendosin. Ne marrim të dhën rrugën me një statistik maramëndse shkatruese dhe thot 180 aksidente në 3 muaj. Dhe për 2 muaj sa është vendosur ajo, nuk ka asnjë aksident. Kjo është big news. Kjo është fitore e Ministrisë Transporteve, fitore e Drejtorisë së Rrugëve që arriti të realizoj këtë gjë. Fitore mbi kurizin e 99% shqiptarëve të tjerë që shkojnë me vonesë në punë, mbarojnë punën. Të lutem, aty funksionon çdo gjë. Nëse. Jo, nuk jam dakord. Nga pikpamje profesionale, po. Si dakord se janë shpëtuar 180. Jo, por jo, ne mund ta ulim me shpejtësi 20 km në orë në qytet. Kemi raste të tjera që ta shpëtojnë fare. Kemi 500 metra, kemi alternativën. Dhe kush është ai që më tregon se si, fal, kush është ai që më tregon se si ecet me 5 km në orë? Domethënë, hajde ikim ta bëjmë një provë tek nga pallati brigadave kur zbret për tek fakulteti filologjikut dhe ekonomikut aty. 5 km në orë, mendja janë momenti që ti e konsideron kanë tjerë ndërtimin. Po pra, 5 km në orë, si është kjo 5 km në orë, aty domethënë unë nuk e di. Nuk e marr dot me mend. Megjithatë, ta dëgjoj pak. Për ta mbështetur zotin Niko, në muajin janar, për herë të parë pas 7 vjetësh, u mlodh Komiteti Ndërministror i Sigurisë Rrugore. Pas një pune shumë të gjatë, u përcaktuan 60 prioritete, u firmosën nga kryeministri dhe ka filluar zbatimi i tyre. Puna e policisë rrugore, kontrollet janë gjë shumë e thjeshtë. Për të arritur tek puna e Nikos duhen fondet, duhen parat, janë kohë teknike të tenderave, ka filluar të jap frytet, ajo rrugë është vërtet një të themi diçka që duhet të kopjohet në gjithë rrugët e tjera. Unë mund të them që edhe segmenti rrugor nga më problematikët, urat e papërfunduara nga Kuksi në Morinë kanë filluar, domethënë të ndërtohen, të plotësohet pjesa
tjetër e autostradës. Ku ja, ajo është gjithë mërë më vete. Ka që një të mërë. Pra, kod teknike me kod policore ka një farë diferencë dhe kjo diferencë bën që ne të jemi të kjo diskutim. Por duhet të them që nga kjo, nga muaj një anarë dhe deri sot, më thënë, si rezultat i gjithë të remasave i kontroleve, janë 50 jetë njëzore të kursyre në raport me tjetën periud vitit kaluar. Në qofë se do t'i referojmë ligjit për sigurin e detyrueshëm të mjeteve, ku një i vdekur në terma ekonomike i kushton kompanive të sigurim 100.000 euro, kursimi është jashtëzakonshëm, pastaj në qofë se do të shkojë tek llogaritja e bankës botërore, e cila llogarit të gjithë kostot e një aksidenti rrugor, që nga helikopteri që bie i të dëmtuar, kostot shkojnë deri në 5%, 6% të produktit të brendshëm bruto. Dhe sikur edhe një jetë njerëzore të shpëtojmë, qoftë me një tabel, qoftë me një semafor të gjobitur, kemi bërë shumë. Zoti Tola, jam shumë dakord në lidhje me këtë. Problemi është që dhe kjo më duket një lloj deja vu se her pas here kemi folur në Top Show në lidhje me këtë çështje. Problemi është që ne marrim në dorëzim rrugë që nuk janë të përfunduara. Ne i bëjmë rrugë që janë akse të rëndësishme të komunikimit kombëtar, ne i marrim në dorëzim dhe i fuzim në punë dhe aty ndodhin aksidentet më dhaja, pa qenë të përfunduar dhe ju e dini shumë mirë se domethënë quhet një rrugë e përfunduar. Por nuk po merrem vetëm me rrugët nacionale. Mund futemi edhe brenda për brenda qytetit. Nuk do doja të futesh as një diskutim politik mënyra se si ndërtoheshin rrugët, domethënë që shiko, qeverisja e kaluar kishte synim të ndërtonte sa më shumë rrugë. I jepte kompanive të drejtën që me paratë e tyre të hapnin akse rrugore të ndërtonin. Është një pjesë kryeministri qeverisja tanishme po thotë që ne kemi synim të bëjmë ato rrugë vërtet. Lutem. Atëre atë rrugë që do të marrim do ta ndërtojmë me parametrat që përmendin Niku, që të ketë të gjithë elementet e sigurisë rrugore, që çfarëdo gabimi që të bëj Jonida, ky është standard. Realistika është standard. Jonida, rruga duhet t'ia fal. Ky është parimi i madh i ndërtimit të rrugës, që rruga duhet të ketë element që edhe kur gabon Jonida, rruga duhet ta fal atë gabim. Shumica e rrugëve tona nuk e ka. Nuk të rruga duhet të tregojë që ne në Sarandë të shkojmë, jo se e njohim Sarandën, por ne tregojmë tabelat ku është Saranda. Ne të gjithë nisemi dhe shkojmë në Sarandë se e dim ku është Saranda. Lind problemi tjetër. Ndonjë turist që orientohet me yjet. Lind problemi. Tu ne jemi deficitar dhe unë ndjej si punë policisë rrugore që policia rrugore nuk është ndihmuar deri në këtë moment. Një punë policisë rrugore do jetë shumë komode kur vija do të jenë të bardha, kur mjetet do të qarkullojnë në kursit e tyre dhe jo në një bulevard ku ti nuk e di ku e ke kursin tënde. Dhe shikon një gjarpri makinash që nuk e dim nga shkojnë. Do të jap një shembull konkret i cili është rrugë kombëtare. Unaza e Kavajës, sepse kam të paktën 3 muaj, po e përmend çdo herë. Çfarë është? Është një rrugë që ka 19 hyrje nga rrugët dytësore. Është në proces. Lutem ta mbaroj ku e kam iden. Ke vendosur një tabel stop dhe jam i sigurt që mund të jetë iniciativa juaj personale. Yeah. Por kjo tabel stop nuk ka asnjë lloj, nuk më shpëton sepse kam bërë të paktën disa akte ekspertimi. Minimalja 5 metra ose 10 metra, buzë kësa e rrugë të hapesh, që ti ishte mundësia për të hyrë në rrugë normal më. Po ndërtojët, më falë, është një pi karburanti në rrugë isha sot e Elbasan. Hyrja për në karburant po bëhe si mba standardeve përndimare. Hyrja në drejtim të Elbasanit. Dalja, mur. Kryq. Lutem, mur. Pra hyrja ishte me standarde, po punon një sër punëtorësh, për të bërë një hyrje me standarde, pra me një korsi rezerv, me, e pa do më pëlqeu, dhe ndalova për të parë si do ishte dalja, mur, pra, unë do të thoshja, letë jetë hyrja mur, se fundet do t'i binde muri, ja, po të lutem, një minut, nga pikpamja e ekspertit, edhe njerë, nga pikpamja e ekspertit, që a do të thotë, sepse për derisa do shkoj atje, do ullë shpejtësin, ndërsa për të dalë, mjetët e tjera vjen me shumë shpejtësi. Më kupton? Ai yes, do jo, më shumë kohë në momentin që është problemi është rrugë e re në ndërtim dhe është ky fenomen. Unë jam i sigurt që nuk do të zgjidhet. Sigo, këto që thon zotrin që janë ekspert të këtyre fushave janë gjëra të imta. Në Shqipëri nuk u thon dot natën sepse është pothuajse gjysma e rrugëve është errësirë. Po e diskutonim edhe pak më para me zotin Tola, nuk besoj që ka njëri që s'ka kaluar nga Vlora për në Tiranë. Në një rrugë ku ti duhet të ecësh minimumi me 80 apo 90 dhe rruga është poshtë dhe ura është lartë dhe makina mund të thyet në mes dhe ti nuk e di çfarë shoferi duhet të jesh që të qëndrosh në rrugë. Ajo pjesa ku kalon lushnja dhe shkon për në Durrës, ai ja, segment i rrugës është i frikshëm. Rrugët poshtë. Tani, sa njerëz kanë vdekur nëpër rrugët e Shqipërisë për shkak të cilësisë së rrugëve dhe mungesës sinjalistikës, po ta bëjmë bilancin, e dim të gjithë që është shumë tragjik.
ka mbajt njëri përgjegjësi deri tani për këtë histori askush. Po mirë që s'kan mbajtur përgjegjësi. Po jam shumë dakord për sinjalistikën e rrugëve të reja etj etj, gjithë këto detajet që po diskutonit. Po ka ca zona në Shqipëri, për shembull qafa e Vishës në Mosgaboj ku vetëm pak kohë përpara humbën jetën s'mbaj më numrin e saktë të studenteve të Universitetit Elbasanit. 15. Që prap ajo ndalesa e humnerës është shumë e ulët. Ne nuk po kërkojmë gjëra me standarde super europiane, po aty ku e di që vdekja është e sigurt, të paktën mundohu ti garantosh shoferit edhe kur e ka gabim. Në Nida keni kaluar edhe rrugën e Burelit? Në rrugën e Angalit. Po. Atëre anës liçenit të Ulzës, nuk e di se si mund të udhtohet. Është katastrofë, po. Dhe nuk ka historira do të thotë tabel deri në Burel. Nga kthesa nuk kishte asnjë tabel, kishte vetëm një, ju lutem, kishte një tabel vetëm në një kthesë. Ti minimumi 36 km. Duhet ta shmangësh nga vdekja e sigurt. Kur kishte me rakun e rionit, ne kemi standardet nga ana tjetër, kërkojmë që qytetarët të respektojnë ligjin. Jo, kjo është histori tjetër, pastaj tjetër gjëm dakord bësh kompromis me që s'ke standarde, mos respekto një asnjë letër në kamp shtetit. Ti respektoj ligjet, kërkoj në standard, ndërkohë që do të shkruajmë. Ne dalim në konkluzionin që kërkoj të gjithëve ato që ju takojnë të bëjnë me detyrë ligjore që kanë. Dalim në konkluzionin që sinjalistika i ka të gjitha mundësit që të gjitha këto defekte, të gjitha këto mangësi, ti disiplinoj, të të orientoj, të të kufizoj dhe ti të ndihesh mirë. Është njësoj si të kesh një supermarket që i ka të gjitha gjërat dhe la, një kushinjer nuk mjafton vetëm sinjalistika. Një kushinjer i mirë, diç të marrë dhe diç gjithë gatuan. Po nuk kemi të gjithë duke i dhënë makinës në gjendjen perfekte që ta shohim si një film. I ka të gjitha në dorë që ti edhe në momentin që ti të zgjumit të zgjoje. Janë në dorë të sinjalistikës, janë në dorë të zgjoj dhe mos të lërë të biesh në humner, të paktën të mbaj në rrugë. Që vetëm ta përdorësh. Vim tek sugjerimi i zotit Fatmir, që thotë këtu vuajn për konceptin e inxhinierëve në projektim. Projektimi është bazë. Projektimi nuk duhet bërë nga zyra. E parë. Projektimi duhet të ecësh kilometra sa mos i me këmbë. Të shohësh dhe pjesën e rrugës. Si ka mundësi që nuk ka reagim, po bëj gjoba 500.000 lekë, të shikosh dallga shumë e madhe probleme të tjera. Si? Si ka mundësi që nuk ka kur reagim? Domethënë, kur e mira jemi gazetare, më fal. E filloj shumë qartë, lutem, sepse ka është rëndësia më e madhe kjo. Po jam shumë dakord, më po. Ka 20 vjet ai zotëria që merret me atë biznes. Po problemi është vetëm sa humbje mund të ketë pas pikërisht se s'ka projekt. Ka njerëz që kanë me konceptin. Ne të gjithë e ndim dhe asnjëri nuk i vë gishtin në plagë. Kudo. Se janë të miratuara këto, janë pra, janë të miratuara. Të gjitha janë të miratuara. Ka një kosto. Është bërë auditimi si kushtore. Auditimi i rrugës. Ka mundsi. Kjo ka mundsi shkruar. Është e informoj. Si shkruar. Se sa 20 vjet po e kemi bërë. Që duhet për të ardhur në standard. Ne nuk kemi para që përfundojmë në humner? Normal. Sa gjëra mund shmangë. 20 vjet që ne bëjmë rrugë. Po sa 20... kushton ta bësh sinjalistikën 10% perfekte. Jo. Ose te kuaj vemi. Ju do të shajon bota 10% të rrugës. Atëre 10% ju do të dili vetë në konkluzion me një logjik që do ju përdorni. Të gjitha rrugët që bëhen të reja kanë rrugën gjurm me të gjitha shtresat e saj, këndet, pjersit, kanë sinjalistikën. E kanë të që në projekt. Do të duhet ta kishim. Pa. I sinjalistika është implementuar brenda projektit të rrugës. Dhe ajo z në rastin e kategorisë së rrugës nga 8 dhe në 12%. Dhe themi, sa lek, sa para e nërgjuar gjatë tyre 20 viteve për rrugë, dhe bëhet një raport i thjeshtë, sa për sinjalistik të gjitha këto projekte kanë 0.02%. Mblidhit të gjitha rrugët, ose të gjithë bazhin e qinjet për rrugët, dhe të automatit ki sa do sinjalistik. Rion, shifër, konkluzionin është një qarë. Rion. Presim dhim para që të dhëmë sinjalistik. Normal që të gjithë bëhet me lekë. Teknologjia vjen me budget. Tani themi, sa e kemi budgetin të arritur? Unë dua të jem pozitiv në këtë situatë. Jam i gëzuar që kryeministri e ka marrë përsipër çështjen e aksidenteve dhe çështjen e gjithë rregullimeve të posaçme për rrugët. Dhe këto ndryrje që janë bërë edhe në Lushnjë dhe në Fier, këto rregullimet që mua kanë pëlqyer, nuk e di sa kanë kushtuar. Ministri tha di një shifër që nuk e di se çfarë përfshinte, tha ja 4 milionë euro, por nuk e di çfarë përfshinte ajo 4 milionë euro. Dhe di që është kjo shifër, por dua të diskutoj këtë gjë që koncepti i qeverisë është që ta bëjmë qytetarin të respektojë detyrimet e tij ndaj shtetit dhe në këtë rast, në rast se ti dëmton rrugën, do ta paguash shtrenjtat e dëmtim. Pra jo vetëm do të dëmtosh makinën, por deri më sot çka ndodh?
se edhe për policinë e kam. Janë me qindra kamion pa targa, pa targa fare, po që mirë janë pa targa, po edhi në rrugë çdo gjë të mundshme. Pra çfarë do lloj gjëje? Tu kam këtu njerëzit 300 hekura zvarr në rrugë. Kupton çka? Policia duhet merret me këto gjeste të rënda, kupton, antisportive. Jo të merret tani me fiskatore. Zoti Tole. Tani e kam këtë. Edhe tjetra që duhet ta them për këtë. T'ja marrë, t'ja lexoj me Erionin, të gjitha këto që thotë Erioni janë në statistikën, këtu janë të gjithë shkeljet Erion që thua ti. Të gjitha ato që të vendosën në fotografi Erion janë të gjobitur. Po mirë, po ti, gjobitur. Ti që tërheq hekur azvar në rrugë, ti sekuestroj shpinë ti, mos më vë mua 500 lekë gjobë. Asgjë nuk e thon. Avokati i popullit ta thotë që i kanë marrë shpinë. Avokati i popullit duhet të një policë. Avokati i popullit smeret me ligjet, merret me zbatushmërinë, ligjet i cakton parlament. Tani, çështja që kam unë. Koncepti i ministrit ishte që qytetari duhet zbatojë detyrimin e shtetit. Tani, po pjesë dytë çfarë bën? Ky është meraku që kam unë. Dhe gjithë meraku që kam është që ne nuk duhet të zvendësojmë arrogancën e këtyre të fortëve të rrugës që ende vazhdon në gjykimin tim. Mjafton të bësh një shëtitje Tiranë-Durrës, unë rastësisht këtë ditë po e bëj. Edhe vazhdojnë ata, makinat gjigande vazhdojnë ta bëjnë me drita kështu të hedhin në kanal. Ata duhet ndalin pak sa atë urrej, nuk dënohet ajo? Se unë të gjithë ma vëzë nga mbrapa. Duhet është presioni, kisha makinë, presioni shikon. Shiko, shiko, mira, njërë me qa shpici e duke e qërë, të qa kërësi e gje. Të regon që e në nga dalë. Edhe e në kërësi të gabuar. Shiko, shiko. Jo, të jetë nga dalë sa duash, a jetë me shpici kilometrike. Ki parasysh një gje. Jetë me 200 në orë. Qo se jetë kërësi në shpici, mira. Jo, nuk e zënë, nuk jam ashtu jo. Po ke zënë kërësi në parakalimit. O nuk e kam zënë, po e kanë zakon këta. Por, atere ki parasysh, a sa erë që ndezin ato në disblokajin, ti eshi sigur do të largohet nga mbrapa. Jo, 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 ja ta themu ku qëndron problemi. Bëhet i ditë sa aksidente ka të bëjë patentën, më kujto mua. Fatmir, aksidente peshe, peshe, makina 5, 7, 2, 4, 3. Pse? Se këto ngjeshin me njëra tjetrën, si ato qëndë që i marrin erë në mbrapa njëri tjetrin. Njësoj ndeshin to. Edhe kështu qëndron problemi që për plasit i pari dhe i merë gjithë në radha mbrapa. Qa të regon kjo? Qa të regon? Ja ta themon, ja ta themon. E paguajnë ata, po më blokojnë rrugën mua dhe riu presë. Nuk respektojnë distanca. Rri presë unë 4 orë aty sa papet rruga. Ndërko, unë bas... Dhe dëmin tëndë. Unë bas gjërat që jam njësë për të bërë. Jo, sështë dëmim. Dëmim është edhe unë bja e kohës, kotë, rri kotë atje presë. Dhe në kamë në kamë në kamë në kamë në kamë në kamë në bësh. Po kam përshtypjen është e dënueshme kjo. Është e dënueshme të dënojmë. Kemi një raport të telefonon, një sekond. Se s'po merrni vesh, kë nuk lejojnë Europë? Ndezje dritave për të shqetësuar përpara. Ta kem pse që ndron ajo? Tash ta them fazë se ka një problem kthimi për shembull kthimi në Durrësin në Tiranë. Alban më duket e bukur. Ç'është që ndodh kjo shpesh? Një kursi e rrugës, një kursi gjente. Joni dal, një kursi e rrugës të dish të ndajë urgjencën nga që është me avash. Është totalisht e shkatruar nga fillimi në fund. Të gjithë njerëzit ç'a bëjnë? Janë detyruar të kursi e kthej. Unë kam vënë vetë të vështirësi. Makina hidhet kshu. Jo guri veshkave, po del veshka. Tani, çështja është se kjo rrugë u bë para një 2 vjetësh, 3 vjetësh, nuk ka kaluar shumë kohë dhe ka dash totalisht jashtë përdorimit. Tani do ta vështetin ti po. Po ti vëri gjoba ti që bëri rrugën, si e bëri? Pra, pse e morën në dorëzim ti? Pra vëri gjoba ti që pra, okay. Do të bështet. Shtetin mos e bëj duke kapur një qytetar atje dhe duke futur në burg se ai shkreti ishte i pirë edhe i dha 5000 lekë policit. Y kamerat e filmuan e fut burgë. Ai shkreti ishte edhe i pirë akoma. Tash ai ku dinte ai çfarë po bënte? Tani mirë që ishte me fut me shpejtësi. Po ishte i pirë, po e fusin edhe për korrupsion, e kupton pra ja, ja shton. Pra shteti duhet jetë jo mas maksim, a e ka minimale maksimale? Pse maksimale tërkon? Pra kape në mes, moderacion. Dhe çka ka ndodhur? Në të gjithë botën nuk e urren njëri policin. Tu po krijohet urrejtje kote, pa nevojshme. Po, në gjithë botën masat janë maksimale. Tola. Ore, masat janë të përcaktuara. Në gjithë botën masat janë të përcaktuara. Jo polici. U do shkel jashtë shtetit edhe. Ka një vështirësi teknike këto shkelit në autostrad, ku mjetet që qarkullojnë me shpejtësi të rritura 80-120, shumë vështirë të identifikosh si shkelje dhe të arrish ta ndalosh drejtuesin e mjetit. Ministria e Brendshme është duke punuar në një projekt shumë ambicios për ta pajisur gjithë Shqipërinë me sisteme automatike të kontrollit. Jemi në fazën e rrugët nacionale. Të gjithë rrugët, edhe qendrat e banuara, edhe semaforin e Mirës, të gjithë kryqëzimet e Tiranës, kryqëzimet e Durrësit, të gjitha do të pajisen me sisteme automatike kontrolli që do
masin shpejtësinë e çastit, shpejtësinë mesatare, identifikimin e targës, pagesën e gjobave, peshën pa e ndaluar mjetin, kamionin, që kamera ka rioni. Gjitha këto do të transferohen në një qendër dhënash. Qendër të dhënash, gjoba do pritet automatikisht, punojnë si policist, nuk do ta ketë më atë kontakt. Ne sot jemi të detyruar dhe dukemi si një vend që ka polici pa fund. Kjo do ta largoj policin, gjoba do jetë shumë e ftohtë, qytetarët do ta ndjejnë këtë. I projekti është i përfunduar, unë nuk mund të them detaje teknike tani se është në fazën akoma të diskutimeve, po shumë shpejt premtimi i kryeministit, i ministrit brendshëm për të bërë një policim digital do të bëhet realitet dhe atëherë ne kam idenë që brenda një viti e gjysë do jemi në domethënë në diskutime krejt të tjera. Po po, ajo që ka ndodhur vetëm jo se po lidhen prap gjërat sinjalistika me natyrisht me teknologjinë për të identifikuar kundravajtësin. Atëherë të them, kur arsye nëse ju e bëni këtë sistem projekti elektronik, po, fatjetër. Vetëm një sekond. Dhe aty kalon një makinë tonazhi të lartë e cila nuk e di që nuk duhet kaloj aty, ajo gjobën e ha. Po faji nuk është i saj që ka kaluar aty në momentin që nuk ka një lajmërim për atë gjë. Pra jemi prapë tek lidhja e sinjalistikës. Harmonizimi këtu me si jam dakord zotëllazë. Sistemi. Të gjitha janë të shkruara. Mora tonazh, ku janë të shkruara? Janë të gjitha të publikuara. Kodi, aktet ligjore, nën ligjore. Pra e vetmja pyetje që nuk duhet bërë, e lëm tonazhin në mend diçka tjetër. Pra, nuk e di një garës automjeti, nuk e di që aty në atë rrugë duhet eci me 30, ndërsa ai aparat që thot zoti Tola ka shënon 30. Po ne po flasim që s'ka pra sinjalistik. Ne po themi që s'ka, që shpeshherë mungon, siç mungon vizimi, siç mungojnë të shkruara në tokë, mungojnë edhe në linjë vertikale. Jo, është ajo që po flasim. Sistemi do ecë paralelisht me sistemin e sinjalizimit, me rregullimin e kohës semaforëve, me rregullimin e adresarit. Mjafton t'ju them që sistemi i adresave që kemi të gjithë ne depozituar te lehtë e drejtimit dhe te mjetet është katastrofë. Ne të gjithë kemi dhënë adresa para 10 vjetëve dhe asnjësh nga ne nuk i ka rinovuar. Është bërë detyrim për atëherë gjithë ky sistem do kërkojë ndryshime në ligj, do kërkojë ndryshime në kodin rrugor, do kërkojë përshtatje procedurash. Ne kemi zgjedhur një shtet, mos ta them dot emrin, nga më seriozët për ta bërë këtë punë dhe sigurisht e ka bërë në shumë vende të Evropës, në shumë vende të botës dhe ka dhënë rezultat të jashtëzakonshëm. Do të ndodhë edhe në Shqipëri. Në Lituani është bërë një sistem i tillë dhe para 5 vjetësh Lituania numëronte 380 të vdekur në vit. Sot ka 87 të vdekur. Do thënë një vetëm një vend lindor futet teknologjisë të këtij lloji. Futet teknologjisë, do të thënë largimi punonjësit policisë. Të bëj një pyetje? Por disa gjëra i kanë pas dhe përpara lituanezët. A të bëj një pyetje? Në fakt është një pyetje që të gjithëve po tua bësh, kupton se sa shkelës edhe të kësaj sinjalistikës që kemi, nuk po themi për atë që nuk e kemi. Për sa shkoni ju nga Tirana në Shkodër? Për 1 orë e 35 minuta. E pamundur. Pse? Në qofë se respekton gjithë tabelat e kilometrajit, ti nuk mund shkosh asë për 3 orë. 1 orë 35 minuta. Asë për 3 orë. Po pse, jeni dakord ju me Shkodër Lezhë, që janë të vendosura tabelat 50 dhe 60, po jo, shiko, po thot, ne po ti respektosh, po ti respektosh tabelat, si që janë, ti nuk mbrinë asë për 3 orë, që më mirë kuptoj. Jo, pra unë i shkel me vedije ato. A, po një sekund, i shkelim ne të gjithë me vedije, të gjithë po ti pysësh, përsa shkon Vlorë, thonë për 2 orë. Në Shkodër për 2 orë, është krejtësisht e pamundur. Të gjithit te i kalojmë në normat. Dhe... Pse nuk janë nuk janë realistike ato që nuk bën rrugët na pa. Ja norma kodot do vënë në ditë. A e kupton diçka ato janë? Ja norma të vëna kod fare, pa lidhje, pa logjikë. Po, dhe ne duhet plotësonim në fillim. Normën ndërkohë që tabelat na tregonin kundër tani. Çdo rrugicë lagje je. Shati, qyteti, urbane dhe interurbane duhet kaluar çdo metër me profesionist, që do të thotë, kjo rrugë bëhen matje, bëhen të gjithë ato që duhen, dhe kur vendoset tabela, do të vendoset një herë për gjithmonë, po themi, por kur ka rritje demografike, ndryshime mjetesh, rishikohen. Por në momentin e parë... Po respektohen këto kilometraje që janë, nuk kam përshtypjen, ke minimizuar 50% të riskut për të bërë një aksident vdekje prurës, të paktën. Zotë Tola. Do arish më vonë, po bëj kompromisin tonë. Të bëj shpjegim, përse janë vendosur ato tabela dhe këndvështrimi është shumë i drejtë, dhe po të marrë shumatorin e segmenteve të kufizuara, i bie që në Shkodër, të nisësh nga Tirana të vesh pas 4 orësh. Minimumi 3 orë gjysmë. Këtu kemi diferencimin dhe cualitetin e rrugëve. Kemi cilësinë e rrugëve dhe grupimin e tyre. Kategori rrugësh, e para, e dytë, e tretë. Në atë aks, kur ka çdo 2 kilometra një dalje,
nuk të lejohet të ecësh më shumë. Do ta bësh atraktive, do ta bësh të ecësh më shpejt, të mbrish më shpejt në Vlorë, rrit cilësinë e rrugës. Rruga është ajo që është. Jam dakord. Do kujdesesh edhe për atë që ka shpinë. Që kemi ne sot në 5 metra nga rruga. Po, dhe për atë dhe për çdo grupim tjetër në rrugë. Po, do të vësh shpejt, mbyll rrugën. Po Niko, kategorizoj, rritë teknike, sa i bëj një pyetje dhe shkoj që është më interes, një pyetje teknike. Shkon fiks për 40 minuta. Shiko, shiko. Po Niko, se 100 km. Niko, për hyrje daljet, një pyetje teknike, nëse ke mundësi vetëm një pyetje thjesht. Pse nuk aplikohet ai sistemi me tre korsi kur kemi hyrje dhe daljen krahun e djathtë ose të majtë, siç e ka gjithë bota? Kroçet. Jo, se një vetëm sinjalistik në rrugë, për të kthyer majtas ose djathas, pra, unë që do kthej majtas, futem në një korsi të mesit dhe të lë gjithë ta tjerë që ikin. Ç's bëhet kjo? Është bërë, është praktikuar në ato pika të rëndësishme. Nuk kam parë asnjë pikë deri tani, po desha të pyes si me fshat, me qendër të banuar, jo me shtëpi. Zoti Tolo, në 2005 u bë një studim nga Banka Botërore në Shqipëri me ndihmën e Institutit të Transportit për të mbështetur Leonidën. U vendosën matje automatike të trafikut për shpejtësit, për peshat, për llojet e mjeteve në shumë pika të Shqipërisë dhe të Tiranës. Rezultoi që në 95% të rasteve të gjithë tabelat te kaloheshin dy fish. Po ti referohesh edhe italianëve, një vit më parë dhe ata e bën në kuadër të Bashkimit Evropian një studim të tillë, italianët ishin diku ke 80%, suedezët nordikët ishin 10% shkelës, 90% i respektonin. Dhe kurba e aksidenteve normalisht që në vendet nordike ka aksidentet janë krejtësisht pa përfillshme, më thon të them që në Gjermani në 67 milion mjete ka 3500-4000 vdekur. Më thën, janë vende që kanë traditë, drejtues të mjeteve janë të ftohtë, edukat. Janë kristian, e respektojnë kanë parimin, falja gabimin tjetër sikur se ai do ta fal ty. Asnjë drejtues mjeti nuk ta fal gabimin ty ose nuk ta jep përparësin ty sikur edhe ti ta kesh. Dhe kjo ka të bëjë me natyrën tonë. Nuk tapim rrugë. Dhe ata nuk hapin. Ne ndjejmë si polici këtë karakter të keq, ndoshta që në thonjza ta them, që nuk është edukuar akoma dhe nga kjo ashpërsia e gjobave, nga autoshkollat jo ajo, ndoshta do duhen vite të kalojnë, ndoshta Kosova që ka patur automobilin që në vitet 60 pronë të vetën, është shumë afër, shumë më brenda normave se sa ne. Megjë përmendë Kosovën, ata i thon këtyre vizave të bardha, i thon zebra. Tek, po, për këmsorët që nuk alojnë të zebra, gjobiten. Këtu në Shqipëri do gjobiten dhe këmsorët, do vija jo do vini një këmbotën këmsorët për shumë larkë. Shumë larkë. Alban, në qofë se unë do të tregoja, ka një statistikë që kemi gjobitur 100 këmsorë në Tiranë, por vështërsia jonë është të këmsori se vjelje e kësa i gjobe. Ne mund të vendosim gjoba pa fund, në dalim nga policitë e tjera që vërtit bëjnë aksione në fund vitit. Dhe unë kam qenë dëshmitar gjatë trajnimeve që kam patur që në fund vitit pa e çar kokën se media mund të thotë diçka drejtuesi thotë jemi keq me gjobat, i lën sistemet më një anë dhe dalin dhe thonë që kopshët e fëmijëve, azilet e pleqve kanë nevojë që ne për vitin e ri t'u japim sa gjoba dhe dalin gjoba me aksion. Ne jo. Ne nga mëngjesi në mbrëmje po të nisemi shkelet i kemi kshu dhe mund të vendosim gjoba sa të duash. Do të thënë ne nuk e kemi këtë. Ne kemi synuar tek vjelja e gjobës, tek këmsori ku do ta vjelim gjobën, te cili numër llogarie. Do ta mbash këmsorin, do thënë, nëse drejtuesi i mjetit ti e zën nesër në rrugë dhe ja merr, dhe drejtuesi i mjetit e disiplinohet, mësohet me këtë që po gabova prap, kurse këmsorit është problematike. Kristo, fjalë e fundit se gjithmonë është e jotja. Atëre un shoh gjëra pozitive që po bëhen në teren, edhe dua ta them me forcë këtë. Po ndryshon sinjalistika rrugore, policia ka një qëndrim të tillë që ka më pak korrupsion në rrugë dhe njerëzit e thonë që nuk policët nuk marrin më lek tani si janë përpara, në masive. Mund të ketë tek tuk, por nuk ka, do të thonë, nuk ka fare komunikim midis, nuk ka ajo më thejo të thash jo debate. Ka policë arrogant në të njëjtën kohë, ka dhe ndëshkim të tyre. Ka probleme me sistemin e gjobave, gjoba të vënat pe akoma nuk është rregulluar. Ka përmirësime, do ketë kamera shumë shpejt. Pra ka një vëmendje më të madhe për këtë. Nga ana tjetër, dua t'i them, ka qenë një projekt i vjetër i shoqërisë civile që ta ndante kodin në dy pjesë, masat represive dhe kodi. Këto gjithë këto ndryshime që ka sjell ky projekt i që e përmendi kolegu. Këto ndryshime që për mënyrën se si jepen patentat, se si ndahen kategoritë, si këto nuk ka pse të jenë pjesë
e gjobave. Gjobat mund t'jen, shumë qofse s'bën efekt gjoba 50.000 lek, bej 60. Pra si tuash do t'jet pak me efektive. Në bot, ministrat i vendosin këto. Ministri Irlandës vendosi gjob 1.000 euro për ata që flasin telefon. E vendosi vetë, me vendim. Me vendim. Gjobat mund t'jen pa një gjë më praktike, do të thotë ca instrumente. Jo të futem në këtë kalvarin e dorën e miratuar nga ligjvënësi. Jeni instrumente. Dhe e dyta që e kam edhe për ministrin e rendit, që është pak vonë për kodin e ri. Në përgjithësi, gjëja e parë që mund të rregullohet është koncepti ligjor. Pra ne do të ofrojmë një paketë ligjore dhe këta i kanë ministrerin ka qef paketat ligjore. Ka për kundër terrorit e këto ku diun, tritolrat e këto krimrat. Këto i ka bërë. Tani duhet jetë një paketë që të situash ku janë nocionet tona që kemi për rrugën. Dhe e fundit fare, bashkojmë edhe me kolegun që e përmendi, bicikletat për shembull nuk e njohin fare kodin rrugor. Motorinot nuk e njohin fare kodin rrugor. Është e rëndësishme. Fare. Trafiku në Tiranë nuk e shkaktojnë makinat, e shkaktojnë këmbësorët. Këmbësorët nuk e njohin fare. Mitati thotë, ku t'ia marr gjobën? Merja gjobën, siç po ja merr gjithë njerëzve për energjinë elektrike, merja edhe me të njëjtin stil. Është shumë i thjeshtë. Lek ti do më thuash nuk kam para ajo. Shiko, nuk e nuk, ore mos ti mos i merr gjithë pensionin. Merri gjysmën. Tola, një fjalë e fundit. Atëherë propozimi i Erionit ka kohë që është hedhur për diskutim ndarja e kodit, pjesa normat konstruktive të automjetit, dhënia e leve drejtimit, modifikimet e tyre dhe të ndahet nga pjesa e normave të qiellit që do të jepte instrumenta çdo qeveri që të vinte që me 50+1 të modifikonte sa herë që lëviz transporti zhvillohen, sepse ne do vazhdojmë të mbetemi pengi 84 votave, se kodi është me 84 vota. Ministria e Brendshme, Ministria e Transportit ka gati një grup pune, do të formalizohet shumë shpejt, grupet e interesit do të jenë të ftuara dhe ne shumë shpejt, ndoshta në 2015 do të shkojmë drejt një kodi të ri rrugor, që normalisht do jetë kodi rrugor europian. Ajo çfarë do të thotë? Vetëm dy fjalime që e nisëm me ligjin të barabartë për gjithë, jo për t'i bërë amnisti vetes, po ligjit jetë i barabartë, policat janë barabartë, si me mua që rri urt kur ma heqin patentën dhe me të fortët. Po shumë do pëlqej. Dhe me që mira u thon mirë, rregulloja ani atë punë 6 mujorit. Po pëlqej, okay, mirë, edhe një gjë tjetër që ua kam thënë edhe policëve në komunikim që kam pasur me ta. Ndonjëherë polici shkakton traumë tek persona, tek familjarët, tek fëmijët që janë në makinë, tek i keni parë si mbajnë fëmijët në makina në nemi, ekzemplar. Ja, është merr vetë. Është merr më vetë, po nuk po e gjykojmë këtë. Traumë jam i traumë. Dhe për atë, dhe për atë parashikojnë gjobat forta. Dhe për atë do të na thonë. Ju jeni 12 vjet që rrinë se dilin e parë. Jam shkaktuar shumë sakt. Shumë shpejt do ta fillojmë një operacion, por duhet një fushatë se do na thonë që jeni lidhur me një kompani që bie se dilë fëmijë. Jo, këtë kam kërkuar, këtë ma faturojnë mua se kam kërkuar unë që fëmijët të lidhen në makina, sepse fëmijët i lënë azat në makinë. Ky është gabim, por kam thënë kështu që të dashur polic, edhe sikur të dështoni, të paktën dështoni në qytetari, mos dështoni në arrogancë. Okej. Ju falenderoj për bisedën. Juve që na ndoqët, miru pafshim.